faktor, edhe ata, po se ka implementu, është tërhesh për mrava, për gjithat është tërhesh për mrava, kur që si ka funksionu, au tërhesh për targat, që ka ndodhe, au tërhesh për targat. Është që ne, jo, ne jemi në Mitrovic, edhe unë përshë këtu si qytetari i thjesht, përshë që prej këtu, ku është policia ndej, nuk mund të shkohet. Edhe kështu që në këtë kuptim, unë jem shumë, unë pajtona me dëshirën e juvë. Po kjo është vetëm dëshira. Jo, kjo është dëshira. Dëshira e mirë, këtë dëshirë të mirë e kam edhone. Këtë dëshirë të mirë e kam edhone, sepse mendoj që qytetarët e Republikës Kosovës dhe Mitrovic do të jetojnë mirë, do të jetojnë sigurt. Ama siguria nuk është kjo kur i ki policë këtu, kur ti nuk e kalon një pjesë territorit tënë, kur nuk lejohet me pas qarkullim andej, çfarë sigurie është? Ku të vendosin barikadat? Po çka po li veri në fundit prit. Unë jetoj këtu, unë qarkulloj. Bonë bindun edhe shkojmë bashkë veri, po të kthejmë edhe këtë. Ne jemi din, por përmendet edhe kjo me drejtat e serbëve. Ju lutem, unë po flas për si distant kohore. Ku bë kontaktet përditshme me komunitetin serb, me OJC serbe. Ato tregimin e tyne le ta kryjn ata. Edhe kam marr kohë për tregimin e tyne. Po ju tregoj një gjë. Këto të drejtat, asë nasë i kemë të drejta që shumicë në Kosovë, po dhe Serbë nuk janë. Unë kur këmë shkunë me komunitetin Serbë, kanë bugjetin nga qeveria e Kosovës, e kanë bugjetin nga Kufi, e kanë bugjetin edhe nga Serbia, ju një monë Rusia, ju një monë Kina. Na kemë ndu që hatat jeme lukë dukatit, ju neqë. Drejtat e Serbëve janë të cenuara, drejtat e Serbëve janë të cenuara dhe Serbë për momentin janë në pozitë matë keqës se komuniteti jonë. Pikrish pe një grupi i cili publikisht u dalë o nejë, ka një mu Amerika, ta kalon majën e piramides të keqës, ju vazhdojnë të poshtë. Betëm së pak, Sadiku, më starojmë një gjë, prejtë, një ndërjyre, zotë jesë ko barë mbrëmi të akoj ata, që ju po thoni, jo, nuk i ka taku, unë po të lasë për faqësit e listës sërbe. Jo, ju lutëm, unë jam, po, vetëm pak. Lista sërbe edhe qeveria britanike për në momentin e ka ndimu, ka dhonë emna, lista sërbe i ka në listën e zezë një nënkryetar të partisë, nuk u dhjo bëjë reklamë emna, edhe vlezërit që jenë qatë parti. Kuptone që edhe lista është vazhduar. Une para disa ditës janë frigu kure këndë gju nga Glau Konjuca, krye parlamentare që ka thënë që krye pokrëria jonë, i ka inqizimit, i ka emrat që 15 mujë. Bora, kuptoni një sen, jemi 23 vite, këtu djetë kush është budal, kush është i meqëm, kush është problematik. Ju lutëm problematikat, ju në identifiku edhe, po me faktin, edhe me në zhvedinim, kemi bisedu dhe mërët i pajtojmë një sen edhe me gjithë pajtojmë. I që menduri e kanë shtime, kriminelli e kanë në burgë, aj i cili bënd të razira, nuk është i mirë, asë në jugë, asë në veri, asë kundë. Na jemi model të keqë, a besoni që këtyre ditë në qandër të pjesë është vra një person. Na nuk jemi, duhet ajë normalitet të këthejt edhe këndi. Kush e këthen këtë normalitet? E këthen normalitetin, e këthen partit politike, e këthen gazetart, e këthen prokuroria, e këthen qytetari, edhe këthen Amerika në mëndzotit, edhe këthen Evropa, edhe në këtë tregim, na duhet të imi të bindur që i ka ardhë fundit. E kam përjetu printon, edhe përmeni një gjithon me dalimit me kosë. Printon e kam përjetu torturën, e kam përjetu Ramin e Rankovicit. Printon e kam përjetu edhe Ramin e Miloševicit. Kuptoni që është Ramja edhe listë sërë.